mes ne iubim la Dumnezeu și la Dumnezeu, un foczor si matematican, nu al parc, që gjithë ju, edhe pse keni kryu studimet, statistika të matematika për një gjithë në pas, në fakt në politikë në shkani për një bërë një gjithë, po një për një bërë statistika. Un ju përgëzoj për punën që një bërë, edhe është një kontribut i veçan, edhe rëndësishëm, jo vetëm për partijë politike për studiosit, po edhe për qytetarën për njësi në njërë që ta konkretizojnë debatin për sferën politike edhe për të në të në fillim po, i bëjt qësa pytje, lidhë me ata që kanë hartu këtë traktë që është tekst, ndoshta do t'ishte e dobishme që të shiheshin konkretisht pytje, për shumë të arroni i referua pytjeve, ku që ato nuk janë përmbjera hartu, da t'ishin pytje konkrete në përcorë, të të ishte nështë arëzishtë të dirë a ka pasur anonimitet të këtë ata që janë përgjigjur e se jo. Për shembull, po ka fërëru. Janë ato të nësishme që ti konkretizojnë nështë dhe mendime që mund t'i kemi një për këtë para që i dërë akto. Unë djetë për këtë zukta vendosë atë përgatitën për ashtu nga një sondaj europian, i cilë është bërë në Kosovë në vitën e kaluar, European Social Survey, edhe aty, në fakt, një përpytje ka qenë a jeni majt apo i gjatë, në fakt, ka qenë një shkall e të majtëve dhe gjatëve, në nështë atyri që qenë në anën tjetër, po dhe në jene interesën, si ka qenë shpëndarë, dhe që ekstremisht majtë janë vetëm 2.7-8%, ekstremisht gjatë janë 16% e qytetarëve, ose pak në tyre që janë përgjigjur, 11% janë të majtë, kurse rrët 36% janë gjatë, kështu deklarohu më thonë. Rrët 15% janë mes, kurse gati 20% e respondentëve nuk janë asë të majtë, asë të gjatë, asë të mes. Shmajtë. Në fakt, ajo është një studim bukur i detaju, ose në fakt ka dhona detaju, në që është të rëndësishme pastaj me shtu pytjen për atyre që janë të majtë dhe të gjatë, sa përqenë ose si besojnë ata që duhet të intervenoj shteti që të zgoblej bashkë në ujë. Dhe dhe që, edhe pse shumica e në djathë, shumica besojnë që shteti duhet të intervenoj që të zgoblej bashkë në ujë. Që i përligjë disa komentet dhe disa prej bashkëse të ujë dhe hershë. Në fakt, është dhe një korelacion tjetër, dhe të që nuk ka korelacion me sasoj se ajit majtë apo djathë, edhe agotoni shumë. Kjo është dajnë një një për të majtët, që të gjithë kanë predispozitë të njëjtë për të përpuar. Nivelli edukimit edhe se a jemi të majtë përse të jatë, dhe që ata që janë më të arsimuar kanë predispozita që t'jenë më të majtë. Ndoshta sepse besojnë që ta që kanë zhidhur problemet e veta dhe din t'i zhidhin problemet tjere, është një farë cikloj infantilizimi i qytetarëve që nëse unë jëmë për t'i qenë ose qenë dhe jatë, dhe nuk jëmë që jem dakord me atër dhe infantilizimi. Një tjetër korelacion që ndoshta do tjetë po ashtu e nëseshëm, me pose a ka besim në parti politike dhe sa e një të majtë dhe djatë, dhe që ata që janë djatë kam besim pak më këllë në parti politike se ata që janë dhërë. Kurse në përgjithësi, besim i partive politike është më pak se 30%. Pak në sondaj, dhe që më shumë i besojnë OKB-s, sësa që i besojnë partijën politike. Dhe shumë i interesant. Edhe, një korelacion po ashtu shumë i rëndësishëm, një për pytjive ka qenë, sa është rëndësishme për ju me kalim po të mirë, me qenë të mëtu. Edhe dhe që, e kjo është njëta, si të dmajtë, si të djatë, të gjithë kanë dëshirë, nuk ka për dispozitat të dmajtë me pas dëshirë më shumë me kalim po të mirë. Ok, ta këto ishin të dhëna nga një sondajë europian. Si konkludim, unë besoj që aktualisht, dhe i tash, nuk është që kemi pasur parti politike të gjatë të cilat kanë qeverisur në atë njërë, pra ndaj nuk mund të të thuvët që të gjatë të kanë dështuar, për kondra zi, unë personalisht mendoj që në vitin alternativa të gjatë të cilat do të dëshmojnë që ashtu është më sletit të dolin edhe nga partia aktuale kërinu. Momentalisht, për ndryshe, ideja që vetëm që fëse unë jam pushtet, unë i gjithë problemet e ju jam a mirë, po duk
të që ta është mundi jushtu me sinqerët dhe i pandemisë.